Your Excellency, Mr. Sultan Abdulrahman Al Mershad, dear members of the delegation and members of the Saudi Embassy, I want to welcome you in Albania. Përshëndetje, më lejoni të shpreh minjohen time të sinqert për praninë e delegacionit të Fondit Arab të Zhvillimit në nënshkrimin e marrëveshjes së kredisë, si dhe do doja të falenderoj ekipet përkatëse të qeverisë shqiptare dhe fondit, qeveria shqiptare përbërë nga Ministrja Financave dhe Ekonomisë dhe Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë në përgatitjen dhe në përpjekjen e bërë për përgatitjen të kësaj marrëveshje. Si Ministër i Financave dhe Ekonomisë, është nderi veçantë për mua të mikpres miq të tillë të Shqipërisë, ndaj dhe ndjem krenare që mund të flasë disa fjalë në emër të qeverisë shqiptare në këtë rast. Qeveria shqiptare e vlerëson maksimalisht miqësinë me mbretërinë e Arabisë Saudite, një miqësi e cila ndër vite është forcuar më shumë dhe me shkëmbim takimesh të niveleve të larta dhe me rritjen e marrëdhënieve të mëtejshme ekonomike dhe financiare. Sot kam kënaqësinë që së bashku me shkëlqesinë e tij, drejtorin ekzekutiv të Fondit Arab të Zhvillimit, të nënshkruajmë marrëveshjen shtesë të huasë për projektin e ndërtimit të rrugës Qukës-Qaf Plloçë nëpërmjet Fondit Saudit për Zhvillim dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë. Marrëveshja shtesë që po nënshkruajmë sot synon plotësimin e financimit të nevojshëm për përfundimin me sukses të këtij projekti me rëndësi të veçantë, duke garantuar kështu rrugën më të shkurtër të ndërlidhjes me midis kryeqytetit dhe zonave të juglindjes deri në kufi me Greqinë. Ky përmirësim në infrastrukturë do të ndikojë në zhvillimin e bizneseve të asaj zone dhe në rritjen e turizmit. Kjo marrëveshje përkon edhe me zhvillimin e sektorëve dhe objektivave strategjik të Republikës së Shqipërisë. Ju e dini mirë se ne tashmë jemi në procesin e integrimit evropian, jemi në procesin e integrimit rajonal dhe të dy këto procese nuk mund të kenë sukses pa zhvillimin e një infrastrukture të denjë dhe të lehtë të komunikimit midis dy vendeve, e cila do të lehtësojë tregtin dhe do të lehtësojë marrëdhëniet e ndërsjellta duke krijuar kushtet për një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm dhe duke krijuar bazat për të përfituar sa më mirë nga integrimi evropian. Nëpërmjet finalizimit të këtij projekti, synohen përmirësimi parametrave të infrastrukturës rrugore, e cila do të bëjë të mundur aksesimin dhe lehtësimin e trafikut që kalon nëpërmjet korridorit të 8, nga aksi rrugor Tiranë-Elbasan, në pjesën e krahinës juglindore dhe shkurtimin e distancave me pikën kufitare të Kapshticës. Si thash, në këtë mënyrë ne synojmë që drejtë për të drejtit të nxisim zhvillimin e mëtejshëm të turizmit në zonat juglindore dhe të ndikojmë zhvillimin e bujqësisë në zonat përreth me krijimin e vendeve të reja të punës. Aktualisht, projekti është në zbatim dhe financohet me një UA e cila është nënshkruar më parë në vlerën 25 milion dollarë, akorduar nëpërmjet marrëveshjes së UA-s nëpërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Fondit Saudit për Zhvillim, si dhe pjesa tjetër e rrugës nga një UA me Bankën Islamike. Ky fond do të akordohet nëpërmjet marrëveshjes së UA-s, bën të mundur plotësimin e financimit të munguar, e cila do të jetë vazhdimi i rrugës me një gjatësi prej 43.4 kilometra, një rrugë e cila do të jetë me dy korsi. Në terma financiar, dua të bëjmë dije, dhe këtu gjerasit më falenderoj përsëri Fondin Arab të Zhvillimit, për mbështetjen e tyre, pasi kjo marrëveshje uaje ka terma lehtësuese, të cilat janë të pazakonta në kohët e sotme, kur jemi në kulmin e një krize ekonomike botërore, ku normat e interesit janë më të larta se në gjithë vitet e fundit. Ne arrim sot të nënshkruajmë të marrëveshje e cila do të ketë një afat zgjatje 25 vjet, e cila ka një normë interesi lehtësuese prej 2% dhe e cila për 5 vitet e para nuk o parashikon ripagim të principalit. Qeveria Shqipërisë ka një marrëdhënie të shkëlqyer me mbretërinë saudite dhe marrëveshje si kjo dhe të tjera që kemi nënshkruar në të kaluarën
tregojnë pikërisht këtë marrëdhënie të shkëlqyer që ne kemi ndërmjet vendeve. Ndaj, unë shpreh besimin që ne do të vijojmë të kemi projekte të tilla të përbashkëta, ne do të vijojmë të kemi marrëdhënie të cilat do të ndihmojnë qoftë në zhvillimin e vendit tonë, ashtu edhe në zhvillimin dhe në bashkëpunimin e mëtejshëm në fusha të ndryshme të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Faleminderit edhe një herë. Thank you, Your Excellency. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya'i wa al-mursaleen, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Përshëndetje të gjithëve. Me Ali Vizirët e Malia wa l-Iqtisad, Sahab al-Mahali wa s-Saad al-Hudur al-Kerim. Zonja Ministre, të ndëruar të pranishëm, përshëndetje të mija, me këtë rast, kam kënaqësin që ndodhem sot në mbretërinë e Arabisë, në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit për kohën që në rezervuat, faleminderit gjithashtu edhe për mikpritjen e ngrohtë. Sot kam pasur nderin të nënshkruaj marrëveshjen e kredis për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan me një vlerë totale 49 milion dollarë. Si një kredi shtesë zhvillimi edhe nga Fondi Saudit për zhvillim. Fondi ka financuar më parë projektin me një vlerë për 25 milion dollarësh. Marrëveshja nënshkruar sot synon të përfundojë pjesën e dytë të projektit të ndërtimit. Rruga është me gjatësi deri në 43 kilometra dhe u shërben të gjithë qyteteve dhe fshatrave në për cilat të kalon. Dhe përfitojnë prej saj rreth 600.000 banor, veçanërisht pasi ajo kontribon edhe plotësimin e nevojave të popullsisë dhe reduktimin e vështirësive në transport dhe shërbime të transportit dhe kontribojnë do të kontribuojë gjithashtu edhe në përmirësimin e sigurisë rrugore dhe ngritja e secilit përveç lehtësimit të procesit të shkëmbimit të tregtarëve ekonomike me vendet e tjera. Zonja dhe zotëri, të pranishëm, ky projekt vjen në kuadër të interesimit të madh të qeverisë mbretërisë arabisë saudite në mbështetje të sektorëve të zhvillimit në Republikën e Shqipërisë nëpërmjet projekteve dhe programeve zhvillimit financuar nga Fondi Saudit për zhvillim. Fondi ka siguruar ndër vite, përveç kësaj marrëveshjeje, 4 kredi zhvillimore që kanë kontribuar në financimin e 3 projekte zhvillimore me vlerë më shumë se 114.5 milion dollarë. Për të kontribuar në rritjen dhe prosperitetin e sektorëve të infrastrukturës është për të arritur objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Në fund, me lejoni të shpreh edhe njëherë falënderimet dhe vlerësimet e mia qeverisë shqiptare, zonjës ministrit të financave dhe ekonomisë dhe gjithë popullit shqiptar për pritjen dhe mikpritjen e mirë dhe shpresojmë që ky projekt të jetë burim për gjitha zhvillimet e tjera në Republikën Mjeke të Shqipërisë dhe në prosperitet të mëtejshëm për të arritur qëllimet e zhvillimit të dëshiruar.